Dhe unë mendoj që zgjedhjet e ardhshme do të jenë betejë për Tiranën. Në qoftë se doni të kemi të shohim ndryshim politik në 2025-ën, duhet të ndryshojë Tirana. Unë mendoj që Tirana nuk do ndryshojë në zgjedhjet e 2023-shit. Dikush do thotë pse? Sepse Tirana ka 22 vjet që ende nuk e kanë marrë dot demokratët. Që nga viti 1998, kur ishte Albert Broika kryetar bashkie, Partia Socialiste e ka fituar afro 22-24 vjet Tiranën. Ka qenë Zoti Basha kryetari bashkisë së Tiranës, ë? Dhe ka fituar një herë. Ka qenë, po pa fituar zgjedhjet, sepse Lulzim Basha humbi në sy të gjithë kamerave zgjedhjet e asaj kohe dhe në prezencën e ambasadorëve. U desh të hapeshin kutit, të ndërhynte qeveria, po tani nuk është kryeministër Berisha që t'i hap kutit për Bashkinë e Tiranës. Tani është kryeministër Rama dhe avantazhi kalon në kraunë e pushtetit. Pra, ka 24 vjet që e djata nuk fiton dot zgjedhjet, po ka edhe një arsye tjetër. Ndarja administrative favorizon të majtën, sepse me ndarjen administrative nuk kemi më ato që ishte në 2007-ën, që shkoi në balanca Lulzim Basha. Fshatrat e majtë rrotull Tiranës janë bashkuar Bashkisë Tiranës, që do të thotë thesi i të majtës është afro 100.000 vota përpara. Duke pasur parasysh që kemi edhe një të djathtë tërsisht të coptuar, mendoj që shanset e djathtës për të fituar Bashkinë e Tiranës janë zero.